Pastor me sjellit sot më vendosa që të reagoj për Olsën, për ty Olsa, e për të thënë që boll vazhdove me mashtrime, manipulove situatën si që duar shti, si që bënë gjithmonë. Boll më zhyte mua në mënyrë akoma më tepër nga që më ke zhytur, që vetë shpirti ime di se që apo heqë, po s'ka gjë. Ti më duket se pas ke kujtesën pak qëkur për Olsa, po s'ka problem, sepse ti kujtoj unë ca gjëra. Ti dije të gjitha, unë kam kërkuar që të dalë që në dhjetor, por ti më nxirje mua në 100 justifikime. Unë dhe Andi kemi kërkuar të dalin si qift, të përputur, të përplasur, të përleshur, si do që ti ishte, vetëm që të dilnim nga aty sa më shpejt. Pse më dollë se harrove ti që po vitin e ri kur kemi kondur bashkë, unë kam qenë në Kosovë, tek Bearti, të investuar me familjen e ti. Edhe pas kësaj, unë keni kërkuar foto që unë duhet i bëja me Andin, foto që të bënë kur, edhe unë përto kam prova. Edhe pas kësaj, pasaj në përmën një krimin ton të rëmë që është giveaway bizneset që bëjmë ne, kur në fakt bizneset i bënë ti. Ti më kem bajtur aty mua, jo se më doje, jo se më pas ke dashur, por sepse ti interesonin reklamat dhe pjesa jote, sepse bizneset donin që ti isha unë dhe Andin me takime tona për të reklamuar ata. Edhe unë personalisht më arë. Edhe ne nuk kemi marrë asnjë kokor leku nga kjo, asnjë lloj pagese. Kemi ardhur aty vetëm me shpenzimet tona, me veshjet tona, me transportin ton, me kohën ton, me gjithçka. Edhe ti na akuzon për biznes. Na bërë që të vazhdonim takimet, ashtu si që pranuat dhe vetë në mision që na keni shtyrë dhe na keni detyruar të bëjmë ato takime, derisa më në fund ne nuk pranuam, edhe më në fund, kur nuk bëm më takime, nga nxorët, kur nuk pranuam të bëni më. Edhe e shtu të emisionin e fundit, ditën e fundit, me komente se s'kishi që a bëni. Gjithë si bolu t'ale, më të vazhdo t'aleshme, se të ke fundit, e një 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 një